Atëherë, faleminderit edhe për mundësinë nga prefekti për të marrë pjesë në këtë mbledhje të shtabit të emergjencës. Unë dua t'ju falenderoj për punën tuaj. Ne jemi në mbështetje, por fronti i parë janë pushtetet vendore në koordinimin e institucionit prefektit dhe këtu në Shkodër prej disa vitesh tashmë funksionon ky sistem i përballimit të emergjencave shumë mirë. Më vjen mirë që keni bashkëpunim ndërmjet niveleve të pushtetit vendor edhe koordinimit tuaj, pa marrë parasysh punët e politikës që kanë punën e tyre dhe nuk është rasti të tregojmë përkatësi politike në këto momente. Në këto momente duhet të jemi të gjithë bashkë, pa dallim fare, për të ndihmuar njerëzit. Siç e thatë ju, ky është qëndrim, ky është parim edhe i qeverisë qendrore. Ne kemi të parën në prioritete jetën e njerëzve. Unë jam ndjerë shumë keq dje gjithë bashkë për aksidentin ku humbën jetën dy banor, edhe më vjen mirë të paktën që sot trupat e tyre janë gjetur. Forcat e ndërhyrjes shpejt kanë bërë një punë vetmuese, do të thoja, unë së bashku me polumbarët e Reneas, dua ta falenderoj komandantin. Nga ana jonë, ne kemi dislokuar trupat mjaftueshme, edhe mjetet mjaftueshme që dje gjatë gjithë natës kanë qenë këtu. Kemi dërguar edhe 120 trupa shtesë, edhe mjete motorike, qoftë për lundrim, qoftë për të lehtësuar kalueshmërinë e njerëzve. Kemi ndihmuar në evakuimin e pothuajse të gjitha familjeve të evakuara këtu në Shkodër. Do t'i kërkoja edhe në emër të emergjencave civile, këtu kam drejtorin, zotin Aki Çako, edhe në drejtori, kanë qënë dje, janë edhe sot prezent, do t'jemi gjatë gjithë ditëve në vazhdim. Do t'i kërkoja të gjitha bashkive të përdorin fondin që kemi alokuar në buxhet nga buxheti i shtetit për përballimin e emergjencave. Kemi ndarë jo pak fond, duhet ta themi këtë, 10 milion dollar janë ndarë vitin e kaluar, 10 milion dollar po ndajmë tani me buxhetin e ri, është pikërisht ky momenti kur ai fond duhet të aktivizohet. Pra është pikërisht për këto lloj situatash është menduar që të përdoret fondi. Pra nëse kemi një familje apo një fshat të pamundur, në pamundësi për të marrë furnizime, ka nevojë për furnizime ushqimore apo veshmbathje apo të tjera, ky është rasti, kjo është mundësia pa procedura burokratike, të gjitha janë thjeshtuara, bashkitë duhet të asistojnë. Ne patjetër që jemi në dispozicion edhe me rezervat e shtetit, nëse do zoti nuk është e nevojshme, por nëse do të ketë nevojë për më shumë suport, nëse shterojnë këto mundësitë e pushteteve lokale, ne jemi në dispozicion pa tjetër. Por, besoj që kjo situatë e deri tanishme është ku e ku, nuk ka të krahasuar me atë që kemi kaluar në vite të tjera, pra nuk jemi në skenarin më të keq të mundshëm, shpresojmë që parashikimet të vazhdojnë ashtu siç, pra të dalë ashtu siç parashikohet, një përmirësim i situatës, rënje e rreshjeve dhe e prurjeve, që do të thotë edhe lehtësinë dhe pastaj fillim i kullimit të tokave që sot janë në ujë. Edhe njëherë theksoj rëndësinë e jetës njerëzve për të shpëtuar, por edhe për shpëtuar njerëz që janë rrezik, por edhe për t'i asistuar me nevoja bazike, nevoja ushqimore, veshmbathje. Më vjen shumë mirë që këtu keni edhe shërbime shëndetësor, që është në gatishmëri për çdo rast të nevojshëm. Nuk kam çashtoj më tepër, si që tha, ne e kemi bërë shumë fleksibel forcën tonë prezente, janë rreth 220 trupa, pra 120 për forcime dhe 120 të repartit unë vavën e dejës, plus edhe mjetet, është shumë fleksibel, nuk ka nevojë për asnjë burokracie, mjafton komandantin tonë të sinjalizoni dhe ne me njërë do t'jemi në mbështetje. Zotë ministër, me që jemi këtu dhe në këni thjeru, diçka, zotë Spahia që mungon sot këtu dhe nuk e di arsyen, por edhe në teren deklaroj që po bëhet politik me këtë situatë, pra nga ana e qeveris, nga ana juaj, po përdoret politikisht dhe tha se mund shkohet më keq se në 2010-ën situata e përmbytjeve në Shkodër. Nuk e di nëse keni një përgjigje. Nuk dua ta paragjykoj pse nuk ndodhet këtu, mbase ka patur angazhime të tjera, nuk e di. Për politikë nuk bëhet fjalë, apeli im është e kundërta. Pra, t'i lem dallimet dhe të bëhemi bashkë për të përballuar situatën. Më vjen keq që hapet panik duke kujtuar 2010-ën, sepse jemi shumë larg skenarit të 2010-s.
nuk është përsëritur më nga 2010-a ai skenar, po gjithsesi nuk dua të spekuloj, nuk dua t'i marr të mirë qenë këto fjalë. Zoti Spahia dhe të gjithë kryebashkiakët e tjerë janë të ftuar të ulemi në tavolinë dhe të ndihmojmë duke koordinuar dhe duke bashkënduar forcat. Nuk kam asnjë koment politik, s'ka lidhje politika sot. Dua të falenderoj të gjithë shtabin që është këtu për punën që keni bërë, dje e sot nga dëshmëri të plot, edhe pse keni bërë detyrën, për ata njerëz që keni ndihmuar e ndihmoni për ditë është një ndim e madhe, është një domosdoshmëri në një kohë të tillë kur moti ka dalë nga kontrolli. Megjithatë ajo që kemi ne në dorë e që mund të bëjmë e do ta bëjmë është puna e vazhdueshme, koordinimi nga prefektja, koordinimi i cili nuk ka ndalur, ajo është vetë këtu në zyrë edhe në terren, së bashku me ju. Dhe falenderoj edhe po ashtu Ministrinë e Mbrojtjes dhe Ministrin Emergjencat për dislokimin e trupave dhe të mjeteve, dhe ato kanë qenë absolutisht të nevojshme dhe kanë kryer një volum pune të madh. Është e rëndësishme që burokracia është shmangur në këto raste dhe komunikimi me strukturat qendrore dhe me prefekturën dhe me të gjitha drejtoritë rajonale ka funksionuar për t'u ardhur njerëzve në ndihmë, si në dislokim, si në evakuim, po ashtu edhe sa i përket nevojave të tjera që kanë, që nga ndihma mjekësore e deri te ndërprerja me energji elektrike e të tjera. Falenderoj po ashtu forcat e ndërhyrjes shpejt për punën që kanë bërë, spari në gjetjen e trupave së bashku me Renen, por edhe në vazhdim në monitorimin e situatës, sepse përparësi për ne ka qenë mbrojtja e jetëve njerëzore dhe sigurimi i të gjithë njerëzve në ambjente të përshtatshme. Do doja shumë që sot këtu të ishte dhe kryetari i bashkisë, ky nuk është shtabi vetëm i qeverisë apo vetëm i forcës politike, po është shtabi për përballimin e situatës së emergjencave në qarkun e Shkodrës, dhe kjo punë na përket të gjithëve. Sot nuk është momenti për të bërë politikën e vogël të ditës, por për të bërë punën e madhe që kjo emergjencë të menaxhohet e të përballohet me sa më pak kosto për të gjithë qytetarët, pavarësisht bindjeve të tyre politike. Ne nuk i shohim, ne i duhet verbër për sa i përket bindjeve politike, por shohim të njerëzit e të qytetarët, bashkëpunëtorët tanë për të zgjidhur këtë emergjencë për t'ju ardhur në ndihmë aty ku ka nevojë. Ne do jemi vazhdimisht në dispozicion. Kemi parë që si zëvendës kryeministria, ministra e energjisë dhe infrastrukturës, ashtu dhe ministria e bujqësisë, përveç ministrit mbrojtjes patjetër që drejton dhe shtabin e emergjencave, e të gjithë sektorët e tjerë kanë qenë në gatishmëri dhe në këmbë për t'u ardhur në ndihmë njerëzve dhe për ta lehtësuar situatën për të gjithë. Do na keni në komunikim e në ndihmë, do jemi këtu në terren për gjithçka duhet dhe sa më lehtë kjo situatë për të gjithë. Faleminderit. Keni një përgjigje zonë ministre për deklaratën e kryeministit Berisha, i cili ishte në Shkodër dhe tha që nga indiferentizmi i qeverisë dhe kryeministit Rama, situata është rënduar zonat e përmbytura të Shkodrës, kryesisht nga hapja e portave të hidrocentraleve. Unë nuk jam këtu për Sali Berishën, ne nuk jemi këtu sot për Sali Berishën, ne jemi këtu sot për shkodranët, për qarkun e Shkodrës, për të gjithë qytetarët që sot kanë nevojë për ne. Ka ditë plot ku mund bëhet politik, si në parlament dhe jashtë parlamentit, dhe ata që janë mësuar politikë le të vazhdojnë të bëjmë politik në situata të tilla, le të vazhdojnë ta bëjmë. Ne do merremi me punët tona dhe me qytetarët. Faleminderit.